Prej temave interesante që keni trajtuar janë edhe ato fetore, qofshin marrëdhëniet me shtetin dhe pushtetin, fenë në publik dhe kësi definicione dhe përkufizimit. Çka do mund të na thoni për këto brenda në Maqedoni, ndër shqiptar, pasi shpesh polemizohen, por edhe brenda muslimanëve? Po, kjo është një temë shumë interesant, do më thonë edhe fatkeqësisht e na shqiptarët kemi shumë pak ekspert për këtë punë. Do më thonë për cilën punë, për ndamjen e fejes prej shtetit edhe pushtetit. Edhe çdo herë që trajtohen senet, përzihen. Do më thonë të na ka një thonë një hini punën në hyqymat. Edhe këtu dë njerë kur ashtë punën në fej, e shtin në hyqymat, po edhe kur ashtë punën në hyqymat, e shtin në fej gabimisht e perceptojnë. Jo çdo çështje, do më thonë filozofike, metafizike, shpirtrore, automatikisht duhet me i dhonë përgjigje me fejen. Do më thonë, ne nuk mujmi ashtu për opinionin flasë, do më thonë, ne sigurisht se cili vetë i ka konturat e veta, morale edhe tike, si pas cilave jep gjeva, po për në opinion. Edhe ajo shka është ma interesant, do më thonë, sidomos që përsëritet të ne në Maqedoni, është se këtu nëllë një dyzim, do më thonë, nëllë një dyzim se kretë Maqedonët perceptohen si kur janë të krishtert, edhe kretë shqiptarët perceptohen si kur janë muslimat. Edhe çdo sen e keni vrejt, do më thonë, edhe kur flasin, sidomos politikanët Maqedonët, thonë pa dalime partijake, etnike dhe fetare. Shka ka lidhje feja atë i në muabet, do më thonë, mundët më ukonë fjalla për vodovodin edhe kanalizimin, a i thotë pa dalim për katësis partijake, etnike dhe fetare. Nuk ka kur një farashtu, ama ajo aplikohet si ndasi për mu theluaj perceptimi edhe ndasia e cila në këtë rast nëllë. Këtu, du më thonë, na është si shqiptare kemi pas e dini ju rastin e shkrirjes të komunitetit katolik shqiptar. Këtu, du më thonë, ato janë gjatë kohës janë slavizu, disa edhe kanë emigru shumë edhe ajo ka ndodhë, do më thonë, kjo ka ndodhë qysh prej kohës komunizmit, jo vetëm tani në demokraci, edhe mandej edhe puna e çështja e shqiptarve ortodoks në Maqedoni, asnjëherë nuk u ka trajtu në mënyrën e duhur më u kalzu, do më thonë që ka edhe shqiptarë qëllët gjuhën amtare dhe prejardhin etnike dhe përkatsin etnike kanë shqiptarë, po me fejan tjetër, po ashtu edhe të Maqedon, do më thonë, janë bulu disa gjëra, të ato e ka egzistu, do me thonë, të Maqedonisht folësit, me thonë, kështu, ka egzistu një komuniteti cili egziston edhe sot edhe është shumë i madhë në numër, e cilët janë torbeshet ose pomakët, edhe atin vej të në kohës që është bu pa drejtësi, do me thonë, ato gjusisht i kanë futë në kur, i kanë shtin kalavallëkin e Maqedonisht folësve, kur që ato me përkatsi fetare, dhe kulturore dhe etnike nuk janë me ato me njëtin komunitet. Mandej edhe puna e turqve dhe boshnjakve dhe tjereve pakica me thonë, të cilat të me thonë tanë kohës nuk i kanë gjetë venin mes këtyre dyjave, do me thonë komuniteteve të mëdhoja, Maqedonve dhe Shqiptarve. Edhe në krejt këtë katraura është interesant, do me thonë të vrejhet, për du të aceki këtë si term, se në Maqedoni ekziston një sekularizm asimetrik. Shka do me thonë sekularizm asimetrik? Mas mirë të e kuptojmi me atë thonjën, do me thonë rëse me atë anekdotën kur thonjë që i ka shku një njerit e një hoxhi pa drejtë. Edhe i ka thonë ati hoxhi, si qili atë në atë kohë ka qenë edhe hoxhi edhe ka di, edhe i thotë hoxhi, thotë lopa jote i kishë ra loposteme, do me thonë, edhe i kishë damtu, a, thotë, hajvanat janë ato be, shtash. O, thotë, do gjumë falbe, thotë, se sune kalzova mirë, thotë, sune shpreha mirë, thotë, lopa jemi i kishë ra lopostone, a, thotë, takshirë mi qitabish, ka thotë. Do me thonë, ndryshon muabeti, diskurs po ndryshon muabeti, e që kjo është ajo sekularizmi ose laicizmi asimetrik. Këtu e shofmi se, do me thonë, për të muslimanët edhe për punën e islamit, vazhdojnë një sekularizm edhe shqiptarët insistojnë në këtë, do me thonë, dë njerë me drejt, shumë të njerë ndështë edhe me drejse, në shkaku i opinionit, i mardhënjeve me shtetin, me pushtetin e tjera me rath, por të rasti i Maqedonëve nuk egziston, ashtu të Maqedonë, do me thonë, të zyrat e pushtetarëve Maqedonë, ikona ka, do me thonë, edhe kishat, do me thonë, rekonstruen kishat edhe këtë, do me thonë, me pare të shtetit, me pare tonat, po, me pare tonat, do me thonë, me pare populore, me artë puna për dhe një gjami,
Do më thonë, vetëm i dalë lafi që i komuna ka ndimu dishka, bëhet hata e madhe. Nik në ushtetë në gjamië. Po, në opinion bëhet hata e madhe, po. A kena ato paret komunës, a dhe s'ka lidhe, më ndoj, ajo është njësoj trajtimi, edhe me rastin e fundit, që ishte rast eklatant, po pëse s'kishte në Maqedoni ekspert me tregu këtë qështje, është puna e shënimit të ditës e genocidit, do më thonë, Srebrenicës. Aty, do më thonë, muslimant, normalisht, muslimant i ngrejtën durt në munir, por ajo nuk ishte ritual fetar, se për të me kanë ritual fetar, do me thonë me definicion, ritual fetar ka një regull, do me thonë duhet mund djek disa regula, ka disa kode. Ato njerës, shka i kanë ngrejtë durt, as njoni, as kryetari i parlamentit, as ato përfaqësusit e OJQ-ve që kanë qenë organizator të asaj, as njoni nuk e ka kënu njëtën dova, me thonë. As njoni nuk e ka kënu, du me thonë, njëtën moment nuk i kanë ngrejtë durt, du me thonë, se cëllë e ka bo me atë dvetën, du me thonë, aja është një, mund është me thonë, gest fetar, ama nuk mund është me thonë që është ritual fetar. Të banën shumë të madhe pse i kanë ngrejtë durt. Po, këto e banën kishe, do me thonë, si ke shprejhja, se klanja të vosobrani. Do me thonë, si kishe dikush atu falë atë, ose ka bo ritual fetar, ose ka pas hoxë atë, edhe ka udhëheq me imam, imami edhe dikush ka shku mas, do me thonë, qaj është definicioni ritualit fetar. Kur ka dishka, në cilën e praktikohet, edhe ka një rend të organizimit, edhe ka një ndjekje, edhe ka një kodifikim, do me thonë, edhe form të unifikume. Atë nuk ka, do me thonë, atë ki në pom njerës që janë komunista atë, që s'ka lidhja, ma i qëtër që i zdi me bodoa, do më thonë, ingrendurt, në jo që i ka, do më thonë, ashtu, atë ditë shënu, ka pas atë edhe që s'kanë qenë jo musliman, nuk i kanë ngrejnë durt, të kanë bodi shka qeter në veti, do më thonë, shka kanë bodi, ama e banët madhe tendencë, që këtu për këtë regoj atë se tendenca është, do më thonë, sekularizm vlenë për muslimant edhe për islamin. Kjo në se politikan me gjithon me popa e me sena. Po, edhe ajo, po, do më thonë që ato janë mësejnë nuk bëtë ma apet ati. Po, ma duhet, shqiptarët këto pun duhet me i trajtu. Se, me bëtë madhe, ne i duhet me bëtë madhe, se ti nuk mundës, do më thonë, ti nëse e shef dikun që kina pas në raste, do më thonë, i pari i milicis e ka putë dorën popit. Po. Edhe unë, shka muna me kujtu për atë milici, shka muna me kujtu për atë pendrek, ose të zyre e kriminisit me koni kona, shka muna me kujtu unë për atë, apo kuptat, automatikisht unë jam jasë, ose të puna shka është ma shqiqare, të puna e festave, suna, puna e festave në Maqedoni nuk është e drejt, edhe kjo në gjdo gjykat kushtetuse, edhe në botë, edhe në Maqedoni mrejna me që dikush, bjeme një herë. Nuk mundët do me thonë me pas që ka që feqa festa fetare ortodokse e qa që pak muslimane. Veç bajrami. Po, veç bajrami, veç një një bajrama, shtetë tetrori, që i të një është vetën fest për muslimane. A sa i kanë ato? Do me thonë nuk është kur një farë ashtu. Edhe përqindja është 50-50? Po, do me thonë me fejë, nese, ama sa do qofë nuk është 7-1, po kuptat, do me thonë, ti këtu në këtë rast e ki bo 7-1. Po, da, po.